Përshëndetje. Kemi një pajisje të vogël që ka një çakmak e quhet një korrent. E po ta bësh kështu? Shikon, sepse tensioni është shumë i lartë, sepse çakmaku mund të përdor tash ti bësh kështu, por të dhemb, e ka korrent mund të vdesësh se të dhemb. Kjo një element e shumë i nxehtë, edhe po ta përdorësh te priza aty, që është pyshur porta e prisës. E s'mund të ta vendosë kështu sepse të merr shpërfime. S'mund të marrësh shpërfime këtu sepse ky një korrent i vogël, një pajisje të vogla. E po ta përdorësh këtë. E përdorësh telefon për portën e telefonit. Ja, kemi USB portën e USB-s. E po ta vendosësh portën e USB-s. Shiko. Kjo mund të zë korrenti, nuk mund të zë për shtype këtë. Nuk mund të më thonë se kam frikë, sepse çakmaku mund të ketë këtu, sepse çakmaku ka thuste për pajisjet që funksionojnë pa bateri, pa korrent. Sepse e kemi një metal që ka si bateri, po një magnetik, ose mund të ketë magnetik, por po ta sipërsh me zor kështu. Por prek e kabullin. Nuk do asgjë. Edhe. Këtu kemi këtu, e ngjop se e prek këtu afër. E prek afër këtu. Është angusht. Ngjop se prek këtu. Ashu! Sepse ky është i fortë. Pa bateri është. E shikon që tensioni është më i lartë. E ky është i mbaruar. E s'mund të ketë këtu, çakmaku ka dhe kështu. Hidrogjeni përdoret për çakmakun për të ndrizur kështu zigare, o të tjera, ose flak të tjera. Sop druri, me të tjera për të ndrizur, kur kemi ftoft. E kjo përdoret ky çakmaku që përdor një pajisje. Ose telefoni, që është telefon me vjetur, nuk i përdor as telefon që kam timën, e nuk mund të rregullohet, se ekrani i prishet bllokohet. E shikon në qoftë se e bëre kështu e njerë. Nuk zgjerat kështu, stuhi as vetë ti, as element elektricitet. Edhe, po të vendosësh te priza që është pyshur atje, e po ta vendosësh kështu, nuk të ban korrenti sepse të bën mas. Masa e korrentit, në qoftë se e fute këtu prizën elementit, e kemi prizën këtu, mund të zë korrenti, por është elektriciteti u fik. Po në qoftë se e bëre kështu, e kemi prizën këtu, që është priza këtu që ka vrima. Në qoftë se e bëre kështu të bën mas, korrenti nuk të vjen prap, vjen për 7 vitësh, ose 150 vjet më parë. E kështu është. Kështu është më i forti. Kështu është ta vret pajisjet. Po të pikur pajisjet, shikon. Shiko si të vret njerëzit. Po të bërë prank, ose prank të tjera për shokun, ose shoqje. Edhe, po ta përdorësh këtë, ose në telefon, ose për të karikuar, po mund të ketë telefon të prishur, nëse telefoni është më i prishur që ka vizat, kështu të holla, nuk mund të rregullohet sepse është prank dhe falso. E po ta vendosësh kështu te priza atje. Edhe po ta karikosh atë, që është element elektricitetit, të rrotullon elementet që janë me ujëra, me elemente të tensionit, të korrentit të madheve, shtylla e korrentit, ta karikojnë se është e baruar. Ka përdorur 5 vitësh. 5 vitësh përdorur çakmaku. Po nëse ti e përdor në karikim, e karikon këtë të shpërfej, zë korrenti,
200 vatra nëse ti e vendosë këtu një element të nxehtë. Edhe shiko pak, shiko si është prishur elementi. Shiko, po nëse ti e prek këtë, mund të dhe korindi, po nëse në qoftë se prek këtë, në qoftë se prek, po e përshtyje një kështu, mund të dhe korindi dhe iki dritet e masës. Po në qoftë se prek atë e një, po në natën e që prek kështu një element elektricital, ose korint vatra, ose watts, ose volts. Si mund të kesh qefi, ashtu si korrenti i elektricitetit. Edhe fizikanët i përdorin këto. Do nëse ti e shtyp këta. Shikon? E shikon si të dhem. E prandaj ky është më i forti, ka 1 watt. Sepse është i vogël, nuk ka as bateri as korrent. Sepse është i përdorur. Edhe njërë. Po ta përdorësh një element. Çka një element këtu? Këtu e kemi pincat. Tu kemi pincat. Pinca në gjështë qoftë se prishet. Si ashtu? Tashi, kemi pincën edhe. Po ta bësh kështu, po ta heqësh atë edhe. Ka edhe susta. Shivotska, është i ngushtë. Edhe butoni i çakmakut. Edhe kabulli që përdoret me këtë korrentin. Shikon si ka korrent? Sepse korrenti është krijuar nga tensioni i lartë e nga makineritë që ta përdorim këta. Shikon? Edhe po ta prishësh këtë. Nuk mund të prishësh sepse ky është metal. Edhe njërë po ta prishësh kështu. Këtu kemi hekurin. Po nuk është magnetik, sepse hekuri muklit magnetik që poli veriut ose jugut mund të jetë element të ftohtë ose nxehtë elementet. Po si është krijuar kjo? Çka ka brenda këtu? La shikoj. Po nuk hapet sepse kompanitë i përdorin po të mbrojtur korrentin. Për në qoftë se përdor korrent. Pa bateri, pa korrent. Tash i largua. E shikon të 3 elemente që jam me korrente. Shiko si përdoren edhe. Nuk do asgjë, për baterit nuk janë si ashtu. Korrenti është bërë si një pajisje që susta, që është çka susë dhe korrentit. Përdor një vatër. Po nëse ti ku pinca ka një hekur për element që përdor këta, ta prishësh e du dhe korrenti. Po ta përdorësh këta. Korrenti. Këse për shembull, korrenti i dilave korrentive përdorin shtëpitë për të gatuar. Dhe po internetin, po të karkuar telefona baterisë. Në qoftë se karikon. Po e karikove 30 vatra të prishet me masën e korrentit. Edhe njërë. E në prizën që e prishësh kështu të bën masë, e ikën dritat për erësh, për 150 vjet më parë. Kështu të bësh për erësh. Po në qoftë se vendos prapë këta. E kemi këta këtu, e vendosim kështu. Shikon, kjo krijohet pa bateri, pa elektriciteti, korrentit, pa të bërë elementet të tjera. Kjo e përdor të gjitha, pincat që i prish, ato çakmakët. Që nuk ka nitrogen, as lëngë, as zjarë, as të tjera, nuk mund të kenë. Sepse, për të shkosh të korrentit, tila korrentet të përplasësh, edhe ikën mendja të ikën. Pa ikën e fizikan i korrentit. Pa të ikësh ashtu. Okej? Bye.